apo jo? Po apo jo? Jemi përballë atij që erdhi për të shpërë modelin e oligarkisë së Sali Berishës. Kemi sot një oligarki të shpërë. Po apo jo? Po apo jo? Jemi sot përballë atij që erdhi për të luftuar krimin e drogën. A kemi sot drogë? Po apo jo? Po apo jo? Jemi përballë atij që erdhi për të luftuar korrupsionin. A është Shqipëria sot një vend i korruptuar? Po apo jo? Po apo jo? Ndaj gjithë bashkë jemi këtu për të kërkuar dorëheqjen e njeriu më të korruptuar në Europë. Edi Rama. A i tha se ka 83 mandate. Le ta marrim se Gjasnej ka fituar me dignitet që s'është e vërtet. Dhe unë kam për ju një konstatim e një pyetje. Aja dha popujt 83 mandate që ta vjedh, që ta përdunoj, që ta tau. Ato mandate sot kanë zero vlerë, sepse populli e di vërtetën. Këta në vjedhin!